shelna për atë jam, shelna për? Po, po këqyrë se e ko më duket për funi karike se ko. O, më shelna. O, kishtë, kishtë, to shelna ma shpe. Shek, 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 ku e kanë qitë tretarin bande? Sko për shtetë të sko. Jo më për këj mirë është, po. Ku e kanë qitë ka bërë? A më shtë të qëto, sigur. Klinika? Klinika gjinë? Shtë të qëto, se një gru e mingës njerë e kena pas po, po, me kemë. Po, po, se gjinekologjike për dorë është, për kishtë. E di një gru e oqë, se një ka pas linë dishka. A ku ke kona? Po, më rrë një njerë. E, pëndeshe, pëndeshe. Ka pas vrot, dishka një kujshia, të e kena pas prutë. Po, shtë është për në cilën kapë. Dytin, dytin o mdoket. Po, thërë e ma mirë. Dherë ma mirë. Me thirë me vetë pëthua. Vete, vete, vete se. Në dërej gjoj smutë, gishtat. Vete se pijina në i kuna ka dëmë. Në dëmë. Herë, dërë. Shuj, shuj. Mësë fëllë, mësë fëllë, mësë fëllë centru. Ha, hinin lidhe. Hinin lidhe. Që shakë po të më gishtat me? Një kërë porë, në në ka si. Pap. Pa, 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 e normal e mërë, për një dore i këmë zohë, tre gishtë, i këmë zohë, të në të borë në... Pa, po më si këtë i këshë. Halla? E, ku je mërë se i në orë me të po? Në të dhe në ka tje? Qysh mërë e ku je një jo? Valoj, të që në filozija i në orë me të po, na? Pa, pa, që ti? E, po, hajde mërë e se si qysh në ginekologija nuk umë lindë, o, shuk jam. A po, në cilën ven je? E në ka dyta ku? Nuk jam ginekologi, jam orë të në ambullon me lidhë dorën se s'jam të lindë. Hajt, hajt, se po vina pro po të shumë, hajt, hajt. Hajt e puna, se që thash po vijedhon e se visë e lidhë dorën që farë ginekologie. Hajt, e këthena. Te puna më tak, te puna po thëtë në shumë. Qysh mërë tash, ku ka shkua? Hajt, hajt, se po vina te puna. Hajt, hajt, puna. Hajt, hajt. Te puna po thëtë në shumë. Hajde. Hajt. Elëm. Hajde, hajde. Kam ku ke bo me këtë zonë? Këti e rëmë ku mikro. Ku arishë me alkoholë? Më punë. Me vetë njerë? Më punë, fa. Ku arishë? Hajde, hajde, të që shkë me. Ufa. Ku arishë? O, me... Dje, se që, hajde, hajde, një mundë. Hajde, po, po, që të në shpinë? Për tja që të shpinë? O, i ko rotat, o, i rotat i ko, e, e, të kjo. O, o, po dollë, që tollë me shtë. Ku jeni vetë jam? A pe dvana? Po i ikë mërë mëse prakë se është të mdhim. Ma kini saka të dorën. E, se të ishe më shetë. Qërë, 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 Mos po nëmo. Po shkolloje dorën, mërë shkolloje. Po, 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 në zi, shko, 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 po shko, merë pushim mjekësur, merë pushim mjekësur, dhe mos hajde një një ove që mos hajde. Djem, hini vish pak që të se i kom një dy lofe me ju, ej. Që të ndhum, pretëm? Me zë, ja betë, aha. Që kë... I vë, opa, se mërë që ka. E, që këto, e dhe kam kërë kopi. Hajde, ti e ma kërës. Hajde, sëtë po hinë po përshu. Pa, po, se me ti e ke vërë dore. Je lodhë, ti e ke vërë dore. Në vojnë boka? Po, po, vojnë pak bok. Hajde. Hajde, vishë. Hinë, hinë, mana, hinë, mana. Hinë, sash. Ullë që të djenë, se veç. Kënë se më mund një drejqët kastravecat. Oh, pak juve mjë mytë. Mjë mytë pak është. Hajde djemë, hajde. Hajde se si nguci. Ja, qëfarë? Jo, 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 zvemo. Në më nga bo krejta. Që shë nga ka bo, shpina po mba. Që shë silke, mërë si koli. Hajde mërë se si u rejtë se pas ka qitë dhe shkje dorë për venit. Ua, nuk veja, e bo marak me të metë në dorë, a? Që të në shkutë në shkutë? Ja, ja, shkaja, së në. Hajde be se nuk jo rej, hajde se nuk jo rej. A në rej? Së në rej, mo? O, hajde, hajde se e kryva me juve, mo? Hajde, ma shta së në rej. Hajde se të në rej që më që pa kjerë, re? Se që, apëshe, janë i si do dorë ato më dhim që të pas në lupi venit, edhe kënena gishtat katastrofë. Pret, pret, se besohet këti. Qovo, qovo.
Qështë po siel ashtu? A, se nështë asë në rëjë, mu. Hajde, djenë. E që ka me bëhë këtë? Hajde, gjo, ma për shemëll, motësin antiprizit. Motësin, motësin? Që? Oj, jo, më rësi në gjira, përshë. E që matës në kërështë. Aso këja? Ja, se, e që matë. Motë, kësi vogë e që motë, na? Motësin antiprizit, da din me këshur kjerë e sopërë. Motësin. Jo, jo, qelëcë, qelëcë. Për pak së bja që lakë. Herën e kalumë, ja këmë pru 13 qelëcë. A gjoma gidorën? Gidorën? Që, gidorën? E, po. Po, që e gidorën? Jo, jo. Dona e në të, o të trolanë, dona e në. Që e moci? Meter është më rekja, meter është kjo. Po se moci është të? Që e moci? O që kërë? He, ja që lejë që tash. Ma si të ka zuva, leja. Ja që lejë, valla, po djeni nati. Kina njësë më mësu, a? Kina njësë më mësu. Ku është 13? 13, ua, i hulli, a i hulli. Po, ja, ja, i hulli tash e di, he? He? Bravo. Po njëti një për që, haj, që, që kjo, për shka? Qka që kjo, haj? Po, shtrasti gjerë, mëra është kjo që shashtë, shtrasti gjerë. Mëre mil dirë hundë, kështë? O, nuk liren hundë me këto, o, budo. Kjo është shtrasti gjerë, plos me shliru në ishva shtrasti gjerë. A, plos minus? Që kjo? Kjo është me shliru. Që në më maske e ti? Në tokë. Ngoni, bre, vitë pak, ngoni, vitë pak. Hajde, që që tash. O, ka dojë se e kryna Djen, që, hente se ma i kjallë pak në kështë, hen moja kushnicën, se... O, qaja meti, është po. Moja kushnicën se nuk e man shvisia, dhe shtja heke... Ej, ma ishtë heke rëpë? Ej, mo ishtë në kushnicë, se nuk e man shvisia, vesh këtë e marrë kompjuterin, mos ga po me shu. O, në kushnicë moje, vesh këtë e marrë kompjuterin, se nuk e man, mos ga po me shu, ej. Se tha më laj me mojtë këtë për reka. Pa, i leje, bëse, që, hajde këshirë është në, që. Hajde këshirë është në, që. Hajde, që. Që ku e ki këtu? Moshme, Sopi dënë. A po më shpesh drejt? Po! A shumë ke po... Tjere arun ku mi grot. E të ishe mshelne, mshelne. Po në ishe isha mshelne ati. Jo, kim njësëm të qy. Gërni tjetë. E të më ishe me dit, cëllë e këna m... O, së një nëzesh, rase mi t'ju qinë në onë.